Drejtuesi politik i Partisë Demokratike për Qarkun Durrës, përzgjedhje e përgjithshme të 25 prillit, Edi Paloka, ka zhvilluar një takim në Shijak me përfaqësues dhe kontribues të sporteve të ndryshme, ka ku e ka vënë theksin të mbështetja që kjo forcë politike do t'i jap këtij sektori. Do të keni mbështetjen më të madhe që mund t'i dhë ndonjëherë sportit në të gjithë këto vite pluralizëm, deklaroi numri 2 i Partisë Demokratike. Ne tash jemi detyruar, po kemi edhe momente plot që jo vetëm t'i japim sportit mbështetjen që i takon, por do fusim pak edhe nga personalia nga vullneti yn. Thash, jemi të gjithë njerëz që sportin e duam dhe absolutisht nesër jo vetëm nuk do krijojmë konflikte, si që krijoi ky zotëria këtët vite, por do të kemi mbështetjen më të madhe që mund t'i dhënë ndonjëherë sportit në gjithë këto vite pluralizëm. Të pranishëm në takim kanë qenë edhe kandidat për deputet të Qarkut Durrës të Aleancës për Ndryshim të zgjedhjeve të përgjithshme të 25 prillit.